për familjen Radhpar, por për Partinë Demokratike, për të djathën shqiptare. Dhe koha tregoi vlerat e padiskutueshme të leadershipit të Zemajdarit. Po fatkeqësisht Shqipëria sot është më keq se në vitin 1998, pikpamje politike flas. Keq mirë në atë kohë kemi pasur një pluralizëm, kemi pasur një demokraci, kurse sot s'ka as pluralizëm as demokraci. Natyrisht vendi është zhvilluar, ekonomia ka ecur përpara, sepse biznesi ka bërë punën e vet, investimet kanë bërë punën e vet, por në pikpamje të lirëve dhe drejta themelore njëjtë, të demokracisë, të pluralizmit, ne jemi më keq se 1998. Problematikat të cilat këto janë mbërritur edhe vit pas viti nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Absolutisht. Pra sot kemi një parti shtet, në atë kohë nuk kemi pasur një parti shtet, dhe sot nuk kemi opozitë, në atë kohë kemi pasur opozitë. Po marr vetëm dy elemente, se ka shumë e shumë elemente tjerë. Po lidhur me demokracinë brendshme, e kam fjalën brenda subjekteve politike, pra brenda Partisë Demokratike, brenda Partisë Socialiste, ka demokraci të brendshme, të drejtë vendimarrje, të drejtë shprehje. Ka pasur, nëse bëjmë një krahasim, ka pasur në vitin 1998, sot s'ka fare. Partia Socialiste nuk ekziston, dihet. Partia Socialiste është katandisur, është katandisur në një sekt që drejtohet nga kryeministri, edhe aty nuk piptin asgjë. Pra kemi një kryeministër që është ministër, është kryetar partie ose kryetar sekti, është kryetar bashkie, është prokuror, është gjyqtar, është drejtues mediash, është diplomat, pra i bën gjitha. Dhe s'bën asgjë në funditës për komin shqiptar, vetëm gjëra negative. Nga ana tjetër kemi një opozitë totalisht të përçarë, të pa orientuar. Në pikpamje të demokracisë nuk kemi shtet të së drejtës, nuk kemi ndarjen e pushtetit, sepse gjitha janë nën kontrollin e kryeministrit. Pra, legislativi, ekzekutivi, gjyqësori, media janë të gjitha që kontrollojnë. Korrupsioni është për masat jashtëzakonshme, krimi organizuar për masat jashtëzakonshme, Shqipëria nuk drejtohet nga qeverisë, por drejtohet nga grupe kriminale, nga grupe mafioze. Janë këto gjëra që i thonë gjithë raportet në kontare. Nuk ka opozitë, thoni ju. Pre dy vitesh në fakt opozita gjendet në një kaos, le themi mes vetit, pasi nuk po arrihet të tejkalohet kjo krizë e brendshme. Rrezikoi madje që të krijojë një pol i tretë brenda Partisë Demokratike dhe këtu kam fjalën për ata deputetë të cilët kanë qenë kundër zotit Basha, por nga ana tjetër edhe nuk kanë njohur foltoren apo grupin e rithemelimit. Ka pasur një takim para disa ditësh. Nesër do të jetë takimi i radhës ndërmjet zotit Berisha dhe zotit Bardhi. Si e keni parë këtë zhvillim dhe mendoni që do ta zgjidh krizën brenda Partisë Demokratike? Çdo bashkim i deputetëve të opozitës është i mirëpritur. Por normalisht Partia Demokratike nuk ringrihet, sepse këtu bëhet fjalë për një ringritje të Partisë Demokratike të së djathtë shqiptar me këta lojtarë të vjetër dhe me këto metoda hajt po ulemi, pimi kafe, bëjmë qokën, bëjmë bisedime, ndajmë pushtetin e opozitës. Po metodat vjetra këto? Po metodat vjetra, Partia Demokratike ka kohë që them ka nevojë për të futur një proces bashkimi nëpërmjet një proces të gares, sepse ne jemi sot këtu për shumë e shumë arsye, për ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 që shkatruan demokracinë, pluralizmin, por në vitin 2013 ne në Partinë Demokratike nuk kemi pasur garë. Dhe janë 10 vite që ne nuk kemi pasur garë. Dhe koha po tregon që këto që drejtojnë këto pjesës a fraksionet e Partisë Demokratike shohin vetëm interesin e tyre personal. Ndërkohë që këto duhet të gjithë absolutisht duhet të ishin të tërhequr dhe Partia Demokratike nëpërmjet një procesi të lirë dhe të ndershëm të futej në proces votimi në garë elektorale. Dhe fitonte kandidati më i mirë. Po s'ka pasur gara, nuk ka pasur gara. Për kreun e Partisë Demokratike. Para disa ditë në 29 korrik ka qenë gara për kreun e Partisë Demokratike zyrtare. Çfarë gara? Ajo është një tragjikomedi, është çesharake. Pra, gjithë aksionet politike i mori Luzim Basha sepse i adhuroi Sali Berisha dhe i keq përdori in extremis për 10 vite dhe pas 10 vitesh thotë hajde tash i fillojmë edhe një herë, duke fyer inteligjencën e një fëmijë 5 vjeçar, duke treguar deficiencë logjike dhe politike të jashtëzakonshme. Por kostën e paguajnë demokratët, e paguajnë qytetarët shqiptarë, e paguajnë opozitarët. Sepse në anën tjetër kemi një qeverisje të zhytur në krim, korrupsion, skandale të jashtëzakonshme, e cila vazhdon vjedh. Vazhdon e rënon këtë vend. Qytetarët vazhdojnë të ikin. Pra, si thua, është një moment shumë do thosha shumë fatkeq për këtë komb. Askush nuk e pranon këtë model qeverisjes. Askush nuk ka fuqi ta ndryshoj.
Askush nuk ka fuqi ta ndroj. Pra është mandati i tretë. E dim gjithë që është mandati i vjedhur. Por çfarë bën opozita? Den konferenca shtypi me status Facebook. Jo, un ka kohë që them, ky zot me protesta. Keni pasur e me manifestime. Patjetër, patjetër. Keni pasur rezerva, le të themi, për mënyrën se si është organizuar ky aksion opozitar. Mendoni që do ta çojnë në një tjetër nivel fakti pra takimi i ardhur pas dy viteve, ndërmjet zotit Bardhi dhe zotit Berisha do ta çojnë në një nivel tjetër qoftë diskursin brenda partisë, por edhe aksionin opozitar. Po mbasim kohë, zoti Berisha erdhi në drejtimin e Foltorës me objektiva tepër të qarta. Edhe nga unë që kam shtetur dhe besoj nga ata që kam shtetur, që të largonte përfundimisht Lulzim Bashën nga drejtimi i Partisë Demokratike, gjë që nuk ndodhi. Të unifikonte Partinë Demokratike, gjë që nuk ndodhi, të bashkonte. Dhe të rrëzote e tjera, me asnjëra s'ka ndodhur. Pra, vetëm kemi kërcënime, kërcënime boshe, do bëjmë protesta, ku janë protestat? Ku është populli? E tjera ma vazhdon punën e tij antikombëtare, antipopullore 24 orë. Skandalet e tilla, Zoti Berisha ka thyer besimin në antarësisë edhe me këto vendimarrje. Ore pas filloi diskutimi sepse ne jemi në kohën që duhet të kishim një aksion politik dhe duhet të kishim një rezultat, sepse ne lider pa rezultat kishim Lulzim Bashën për 10 vite, duke bojkotuar reformën në ndarjen territoriale na shkaktoi kostet e jashtëzakonshme, duke djegur mandatet kostet e jashtëzakonshme, duke bojkotuar zgjedhjet e vitit 2019, zgjedhjet për shtetet vendore, kështu që ne kishim një model. Dhe ky po ecën njëtin model. Nuk kemi, pra, nuk kemi asnjë lloj rezultati si opozitë. Do bëni një palë zgjedhje lokale që kemi 4-5 bashki të fituara. 4-5 edhe 4-5 intelektual, po të bashkoheshin 4-5 bashki do të fitonin. Kështu që jemi në ditët më të vështira që ka kaluar në erë opozita dhe opozitarizmi shqiptar dhe mbi gjitha nuk ka një shpresë, nuk ka një besim. Nuk të gjithë këto emra që ju përmend nuk ngjallin më asnjë lloj interesi, asnjë lloj frymë besimi, asnjë lloj shpresë tek opozita. Nëpërmjet një procesi zgjedhjesh bashkimi brenda opozitës. Jo nëpërmjet takimesh të tilla ose nëpërmjet emrimesh, shkarkimesh një palë shkarko palën tjetër, të gjithë shkarkojnë gjithë, të gjithë janë kundër gjithëve, ore duhej bashkuar pa kushte. Dhe të kishim një leadership të ri. Opozita po të ketë fjalën një leadership për te zotin tjetër, Berisha dhe për te zotin Bashën. Për te gjithë emrat që ju përmendët, se përmendët disa emra. Një leadership i ri, i cili do bashkon në Partinë Demokratike, sepse njerëzit janë bazë. Unë thaj kush do ditë qytetarë shqiptar. Gjithë ku jeni, çfarë bëni? Si përfundum kështu, si u katandis Shqipëria në këtë gjendje? Që qeverisja me skandale të paimagjinueshme, edhe qeverisja është bazë dorëzoi me këto skandale. Bëhet fjalë për miliarda euro të vjedhura. Dhe qeverisja vazhdon. Kush ishte një figurë përbashkuese për Partinë Demokratike, sepse ne dimë të paktën edhe gjatë kësaj periudhe që nuk ka pas të projektuar një drejtues, një lider përveç zotit Basha, dhe ky është konsideruar dhe mëkati politik i zotit Berisha. E projektoi, një lider të gjithë pranuar. E projektoi Sali Berisha Lulzim Bashkë nga 2004.